Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku për të njohur me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Sot do të njihemi me shkronjën E, E e madhe shtypit dhe E e vogël e shtypit. Shkronja E futet në grupin e zanorëve, pra është zanore. Le të kujtojmë së bashku me mësuesin dhe një shkronjë tjetër që kemi mësuar që është zanore, shkronjën A. Pra shkronja A dhe shkronja E futen në grupin e zanoreve. Ja ku kemi të këlibri dhe një fjallë cila fillon me shkronjën E. Fjalla elefanti. Fillon ka dhe në trup shkronjën E. Ja, të mendojmë të gjemi dhe në fjallë që fillojnë ose ka në trupin e tyre shkronjën E. Era, Elona, Deti, Pemë, Gjese. E fjallë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjemi. Të gjojmë së bashku me mësusen fjalit që kemi këtu tek teksti dhe fjalet me etiket tek figura. Dhe më pas, do t'i përsërisim së bashku. Pemë, re, qiel, bicikletë, erioni, endri, ervisi, elona, lule, ema, liqen, ervisi, erioni. Ema dhe Elona janë në park. Ema po lexon. Erioni po lëkundet në lëkundëse. Ervisi është në liqen. Endri vrapon. Elona kërcen. Shumë bukur. Ja ti lexojmë së bashku me mësuesin ato që dëgjuam dhe pak më parë. Ervisi, Erioni, Ema dhe Elona janë në park. Ende tek figura. Ema po lexon. Erioni po lëkundet në lëkundëse. Ervisi është në liqen. Endri vrapon. Ku e kemi Endrin? Elona po kërcen. Ku e kemi Elonën? Le të lexojmë dhe fjalët me etiketa, të cilat fillojnë me shkronjën E ose kanë në trupin e tyre shkronjën E. Pemë, biçikletë, re, Erioni, Endri, Ervisi, liqen, Ema, lule, Elona dhe fjallën qiell. Tek ushtrimi 1, mësuesja po lexon fjallët, ju do të gjeni, do të rrethoni shkronjën E dhe do të plotësoni tek libri, pra sa shkronja E të madhe të shtypit dhe E të vogël të shtypit do të gjeni. E le të fillojmë së bashku me mësuese, pra të kemi fjallën Erioni, ku është rrethua shkronja E, fjalla lule, këmë baron me shkronjën E, mjellmë, ka në trup shkronjën E. Mësu se po lexoj dhe fjalët e tjera, ju vazhdoni të gjeni të rrethoni pra shkronjën E. Erë, pemë, mace, diell, bicikletë, balerin, qiell, Elona, qen, liqen, re dhe fjalën Ela. Çfarë vëmë re? Kemi fjalën Elona dhe Ela janë shkruar me shkronjë të madhe të shtypit, sepse kemi mësuar që emrat e njerëzve i shkruar me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, duke parë dhe figurat të cilat në ndimojnë nëse kemi fjalë që nuk i njohim, plotësojmë në fillim shkronjën E me të madhe të shtypit dhe më pas poshtë me shkronjën E të vogël të shtypit dhe të lexojmë së bashku me mësuesin fjalët që na formohen liqen, erë, diell dhe fjala lule. Deri më tani, në gjuhën shqipe ne kemi mësuar e më ushtruar të bëjmë pyetje me fjalën kush, pra me këtë përemrin pyetës kush, kush është ai, kush është ajo, me fjalën çfarë, pra me këtë përemrin pyetës çfarë, çfarë është kjo, çfarë është ajo, me fjalën ku, ku është kjo, ku është ajo, ku është libri, ku është fletoria e kështu me radhë. Edhe sot me mësuesin tek pjesa e gramatikës, ne do të vazhdojmë të ushtrohemi, të bëjmë pyetjen me fjalën ku dhe çfarë. Mësuesja po i lexon dhe më pas do t'i diskutojmë dhe së bashku, do ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje duke formuar dialog të thjeshtë. Ku janë fëmijët? Fëmijët janë në park, pra ku i kemi edhe këtu tek pjesa që lexuam. Çfarë po bëjnë fëmijët? Fëmijët po luajnë. Çfarë po bën Ema? Ema po lexon, e pamë dhe tek teksti. Pra ne sot po ushtrohemi përsëri të bëjmë pyetje pra me fjalën ku,
Pra kur duam të dim ku ndodhet diçka, ku ndodhet një fëmijë, ku ndodhen fëmijët, ku ndodhet një send, një objekt. Dhe me fjalën çfarë, kur duam të dim një veprim që po bëjnë, çfarë po bëjnë fëmijët. Le të ushtrojmë dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje duke përdorur të fjalën ku dhe çfarë dhe duke u përgjigjur me fjali të plota. Ku janë fëmijët? Fëmijët janë në park. Çfarë po bën Erioni? Erioni, çfarë po bën Erioni? Si lexuam Erioni po lëkundet në lëkundëse. Çfarë po bëjnë ata? Ata po vrapojnë. Çfarë po bëjnë ato? Ato po kërcejnë, pra mund të japim përgjigje të ndryshme. Dhe në këtë mënyrë gjithmonë formojmë pra dialog të thjesht, duke u përgjigjur pra dhe me fjali të plota. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjershëm për elefantin. Elefanti në qytet po kërkon mikun e vet. Shko këtu a shko atje, në qytet bie tërmet. A ju pëlqeu vjesha për elefantin? Ja ku e kemi dhe elefantin këtu, elefantin në qytet. Le ta lexojmë së bashku me mësuese. Elefanti në qytet po kërkon mikun e vet. Shko këtu e shko atje, në qytet bie tërmet. Shumë bukur, le të gjejmë dhe fjalë të cilat kanë shkronjën e tek vjersha për elefantin. Elefanti, pra një fjalë që fillon dhe ka në trup shkronjën e, qytet, e vet, e atje, përsëri fjalën qytet, bie dhe në fund fjala tërmet. Shumë bukur, ju mund ta dëgjoni disa herë dhe tek libri digital dhe ta mësoni përmendësh vjershën për elefantin. Pra, le të kujtojmë çfarë mësuam sot. Në sot u njohëm me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe me shkronjën e. Tham shkronja e është zanore, futet në grupin e zanoreve, ashtu si dhe shkronja A që kishim mësuar më parë. Lexuam fjalë që kanë shkronjën e, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën e. E gjetëm në fjalë tek teksti, pra mësuam dhe pasuruam fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën e. Dhe tek pjesa e gramatikës, përsëri vazhduam të ushtrohemi duke bërë pyetje pra me këtë fjalën ku dhe çfarë, ku janë fëmijët, ku je ti, ku jam unë, dhe me fjalën çfarë, çfarë po bëjnë fëmijët, çfarë po bën ti, çfarë po bën ai, çfarë po bën ajo, pra kështu duke formuar dhe dialog të thjesht pyetje përgjigje. Dhe në fund ne dëgjuam dhe lexuam së bashku me mësuesen vjershëm për elefantin. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.